Këto pamje që po ishini në Bërnicë do të jenë krejtësisht ndryshe në vitet e ardhshme. Ky vend do të hyjë në histori të Kosovës pasi këtu do të ndërtohet stadiumi kombëtar. Sot Bërnicën e vizituan kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, kryetari i Federatës së futbollit Fadil Vokrri, si dhe ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Shala. Kroha stadiumit kombëtar ata folën edhe rreth stadiumit olimpik Adem Jashari në Mitrovicë, si dhe stadiumit të Prishtinës. Ndërsa kryeministri Mustafa nuk e fshi lumturi ndaj këtij projekti. Desha të qem shumë i lumtur për gjithë këtë punë që është bërë. Edhe nga Ministria dhe nga Federata, edhe në përgatitje të dy stadioneve në cilat mund të fillojnë të zhvillohen ndeshjet, por edhe në këtë hapësirë këtu që kemi përpara, në cilën do të ndërtohen objektet sportive, në cilat shpresoj se jo vetëm që do të konkurrojmë në region, por do të konkurrojmë edhe në vendet e bashkimit evropian, do të përplotësojmë gjitha kriteret e UEFA-s dhe të FIFA-s. Ai gjithashtu shton se qeveria do të përkrojë në maksimum ndërtimin e këtij stadiumi si dhe stadiumeve shtesë. Dhe ju siguroj që si qeveri do të bëjë maksimumin që të përkrojim dhe shpresoj që për disa vite ne do të njohim këtë vend, këtu do të kemi një pamje të mrekullueshme të Kosovës e Prishtinës këtu ku jemi sot. Ndërkaq kryetari i FFK-s Fadil Vokrri e ka njoftuar kryeministrin për stadiumin Adem Jashari në Mitrovicë si dhe ndërtimin e stadiumit në Prishtinë. Mendoj që edhe pse është kohë e shkurt, do të bëjmë maksimumin që për këta 2 muaj e gjys të përgatitim stadionin Adem Jashari për klubet që kanë fituar drejtën të luajnë në gora të UEFA-s. Ndër të tjera Vokrri u qen një mesazh të qartë klubeve që do të fitojnë të drejtën të luajnë në garat e UEFA-s. Klubet nuk e kanë hub drejtën për infrastrukturë, po e ka qenë disa pritje të tjera që nuk i kanë plotësu. Kështu që ne do të bëjmë çmos dhe të pamundur në zbashku me ministrin e sportit që infrastruktura mos të jetë pengesë. Sepse ju e dini që tash mund të jetë pengesë nëse nuk ka infrastrukturë. Mirë, po flas konkretisht për vitin e kaluar. Kriteret financiare kanë qenë pengesa kryesore dy klubeve tona që nuk kanë marrë pjesë në gjuhat evropiane. E për këtë gjë foli edhe ministri Shala që tha se për 2 muaj e gjysmë do të investojnë një shumë të konsiderueshme parash. Unë dëshiroj të theksoj se për këto objekte ne kemi buxhet të mjaftueshëm për stadiumin olimpik dhe në ndjenjë të federata me fondet e saj dhe me ndihmën që nga UEFA dhe ne jemi gati që brenda këtyre 2 muaj gjys të investojmë edhe 1.600.000 euro aty që stadiumi të gati për klubet. Po ashtu do të kujdesemi që punimet jenë cilësore, mos jenë si të fazës parë, dhe të testojmë punimin shkallë pas shkallë dhe dhe të ftojmë në ekspertët të UEFA-s dhe të FIFA-s të infrastrukturës në pikëqyrin se cilën pas. Shala e dha edhe datën kur pritet të përfundojnë punimet në stadiumin e Prishtinës. Stadiumi i Prishtinës të finalizohet para datës 5 shtator që në kontarja ju në kujës pa përndeshjen e fundit këtyre eliminatorët në Prishtinë. Kujtojmë se për stadiumin kombëtar të Kosovës është propozuar emri i legjendës së gjallë Fadil Vokrrit si dhe emri Dardania. Projekti i stadiumit kombëtar të Kosovës pritet të kushtojë rreth 50 milion euro.